Ditën e mirë, kalofshi mirë. Hajde tjetëri! Për shëndetit që shenë e një mirë, dhe shta minë zeni e një shenë e rëpë e logarise, s'po për në ke bankomoti jashtë. Po, pa tjetër të tri, a bën letër njëftimin edhe kartelin e të lutem? Po, që. Një shëvelis, një shëvelis! Da një se s'paj t'ingje! Davaj, davaj! Që përdoj, që përdoj? Po, kukurës shesh, po, bule. Po, thot mës li vetëni. Edhe që ti kejtë foret. Aha, okej. Davaj, davaj! Si tjeta polu! Davaj, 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 si tjeta polu! Mo, mo, një tjuk se shqiptorje, mo, mo, një tjuk se... A si vedo sa? Po, jem e shparu si po ku kisho peru si s'ka sëpën e. Ho, a jem zume, a? Mire, që, mere. Mere, mere, mire, mësanin. Bravo, bre, Allah, të kohë, pasha, zotin, a. Jeqë mësanin se unë e shtasht e lidhe, jeqë mësanin, falim dhe në shumë, bravo, Allah, të kohë. Për shëndetje, heroi ynë, unë jam drejtori i ProBankës. Ju falim dërej shumë për këtë gjest heroik që e keni bo. Na keni pështu milionat, na keni pështu jetat. Dhe për këtë gjest, na e kem një dhurat speciale për juve. Jebe s'ka nevoj. Urdhërani. Qka është mërë kë? Jo është mirë njohje, është falinderim që na keni shpëtu. Qa me bo me këto? A hahët bile, ha? Mirë njohje, thejka. Se shumë mirë po mjehë ti mua, din. Hajdo as emrin s'ma dimre, as nuk ma keni shkru këtu. Hej, so pare t'ja u pështuva, so njëzve jetat t'ja u pështuva. E ju vish me qitë ku ti t'leshet për më falinderën, ha? Dje bre po zutin, as kona i sen tjetëra? E tjetër s'ka ku gjë. E mërë pëtoll, tu më kishe lonë mi vje 10 milion, ta shi kishe mdo 50-50. Qa? 10 milion? Ku ku që ishe mamur altin? Qëtë një porët se plush një bëj! Mama, së tri që i të bu? Pazit e në zonët hajnin, e u shpallet hero, e ta shqe që po bën? Bë në fer pak të lutën! Më bu fer, a? A, më dërni më bu fer, bro! Që ta kina me lutë një lojë ruse, thiret rusë rolet. Ha, me një plumë kam me pon nalti, edhe që ti që ti qëllon plumëmi, që e kam me dik. E aj që i pështon, që e kam i morë 10 miliona, u bu, bro. Ate, bro, unë e pjanisi, pa. Hoppa, u bu rusë ka salat. E, budolla, me alti t'ga bu me bu në mëre. Me qito, duft, me qito. Ku, nese, hajte, vazhdani punës, vazhdani, hajte.